Zonja dhe zotrinj mirëmbrëma, me Harbi Aliajn për cilin tek ju edicionin qendror informativ. Harbi mirëmbrëma. Nisida mirëmbrëma, zonja dhe zotrinja me Nisida Tufën, më parë njohim me titut kryesor. Presidenti Ilir Meta refuzoi të dekretoj Skënder Gjinushi në kryet Akademisë së Shkencave me argumentin se zgjedhja e tij është shoqëruar me problematika ligjore. Meta veçon faktin që kur kandidoi dhe u zgjodh në krye të institucionit të lartë, Gjinushi ishte ende kryetar partie. KQZ rinumroi sot 14 kuti votimit të Bashkisë së Lezhës me kërkesë të Eduard Ndocajt. Në përfundim rezultoi se Ndocaj ishte privuar nga vetëm 3 vota. Klement Zguri vëreti se nuk u bë krahasimi i votave me numrin e votuesve. Ministri i Brendshëm tha sot lidhur me armët e zbuluara në Elbasan se operacionet policore duhet të jenë të fshehta dhe se policia duhet të publikojë vetëm rezultatet. Akuzave për arrestimet të simpatizantëve të Partisë Demokratike, Lesha ju përgjigj duke thënë se policia arreston vetëm shkelësit e ligjit. Një 34 vjeçar nga Rusia i shpallur në kërkim pjesë e ISIS që prej vitit 2015 është arrestuar në Shqipëri në pranga ka rënë shtetasi rus me iniciale RM, i cili kishte mbërritur në Shqipëri si emigrant i palishëm, pasi kërkohej nga autoritetet ruse për terrorizëm. Ndërtesa që ngrihej pranë stadiumit të ri Arena Kombëtare është shëmbur sot pas shumë tentativash. Pronarët e saj janë shprehur të pakënaqur për dëmshpërblimin dhe për faktin që nuk patën kohën e duhur. Të paktën 37 pasagjerë janë dëmtuar në një avion të linjës Air Canada për shkak të turbulencave të forta, si pasojë është krijuar kaos dhe avioni ka bërë ulje emergjente në Hawaii. Shuan përfundimisht shpresat e Skënderbeut për të luajtur në Europë, gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan ka dhënë vendimin përfundimtar duke refuzuar apelimin e klubit korçar dhe duke lënë 10 vite larg kompeticioneve europiane. Ndoqë titut kryesor vijmë gjërësish. Presidenti Ilir Meta refuzoi të dekretoj Skënder Gjinushi në krye të Akademisë së Shkencave me argumentin se zgjedhja e tij është shoqëruar me problematika ligjore. Meta veçon faktin që kur kandidoi dhe u zgjodh në krye të institucionit të lartë, Gjinushi ishte ende kryetar partie. Zgjedhja e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave nuk ka marrë bekimin e kreut të shtetit. Presidenti i Republikës Ilir Meta me dekret të datës 12 korrik 2019 refuzoi emërimin e Skënder Gjinushit në krye të institucionit akademik, bazuar në ligjin numër 9655. Në ligjin për Akademinë e Shkencave përcaktohet qartë se personat që kanë funksione të larta administrative dhe politike nuk mund të kandidojnë për të zgjedhur antar të rregull dhe të asociuar të akademisë gjatë ushtrimit të këtyre funksioneve. Institucioni i presidentit ka konstatuar shkelje që nisin prej datës kur Skënder Gjinushi ka shprehur interes për të bërë pjesë e garës për kryetar të Akademisë së Shkencave, deri kur u zgjodh më 24 maj, datë kur mbante ende zyrtarisht postin e kryetarit të Partisë Social-Demokrate. Për më tepër në çastin e shprehjes së interesit për kandidim në datën 10 maj 2019, Gjinushi nuk ishte dhënë as dorëheqjen nga funksioni i kryetarit të partisë. Akt ky që është formalizuar 5 ditë më vonë në datën 15/5/2019. Ndërkohë rezulton se as organet drejtuese të Partisë Social-Demokrate, si kundërsh Këshilli Drejtues Kombëtar dhe as Gjykata e Tiranës nuk kanë marrë vendim as përpara datës 10/5/2019 apo 24/5/2019, kur janë zhvilluar zgjedhjet për kryetar të Akademisë së Shkencave për të pranuar dorëheqjen nga funksioni i kryetarit të Partisë Social-Demokrate. Këshilli Drejtues i PSD-s ka shqyrtuar dhe pranuar kërkesën e Skënder Gjinushit për dorëheqje nga posti i kryetarit në datë 31/5/2019, ndërkohë që gjykata e ka pranuar këtë kërkesë vetëm në datën 6/6/2019. Sipas Metës, rezulton gjithashtu se Skënder Gjinushi e ka shkelur ligjin edhe para se të kandidonte për kryetar të Akademisë së Shkencave, pasi ka mbajtur për një periudhë të gjatë paralelisht 2 funksione, njërin politik si kryetari i Partisë Social-Demokrate dhe tjetrin si antar i rregullt i një institucioni shkencor. Pas refuzimit që i bëri Skënder Gjinushit, presidenti Meta citon kushtetutën që jep kompetenca për emërimin e kryetarit të Akademisë së Shkencave, pikërisht për të garantuar zbatimin e paanshëm të parimit kushtetues të ndarjes dhe balancimit të pushteteve,
me qëllim shmangjen e çdo lloji ndikimi politik në këtë institucion për të garantuar autonominë dhe lirinë akademike. Hartimi një alternative për të afruar pranë Partisë Demokratike 85% të shqiptarëve që refuzuan Ramën është të synimi i Partisë Demokratike dhe Lulzim Pashës në vazhdim të aksionit politik. Në takim me kryesin dhe ish deputetë demokrat, Pasha foli për riorganizimin e partisë për betejat e reja politike, ndërsa përjashtoi çdo mundësi për të ulur në bisedime me Ramën. Organizimi i brendshëm i partisë është hapi i radhës që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha theksoi në takim me kryesinë e ish deputetët. Kreu i Selis Blu foli për takimet të drejtuesve të Partisë Demokratike në çdo deg me qëllim riorganizimin dhe hartimin e një programi, i cili do të jetë alternativ për të afruar 85% të shqiptarëve që e refuzuan Ramën më 30 qershor. Për krizën politike, Basha ritheksoi se zgjidhja nuk do të vijë me pazare. Duhet të zgjidhim krizën politike. Dhe kjo krizë politike mund dhe do të zgjidhet vetëm përmes parimeve dhe standardeve perëndimore. Për vimësinë e përballjes politike me majorancën, kryedemokrati tha se do të vazhdojë me protesta. Beteja që ka nisur dhe që ka marrë mbështetjen e mbi 85% shqiptarëve me 30 qershor do të vazhdojë deri në kurorëzimin e saj me fitoren e plot të çdo qytetari. Në këtë betejë nuk jemi për karriket tona, ato i dorëzuam, nuk jemi për pushtetin ton, atë e sakrifikuam për hir të qytetarëve dhe për hir të interesit qytetar, do të bëjmë çdo sakrificë dhe çdo betejë në çdo formë dhe me çdo mjet të mundshëm. Një ditë më parë, Basha u takua me kryebashkiakët demokrat, ku u vendos që ata të vazhdojnë të qëndrojnë në zyrat e tyre, duke rikonfirmuar se opozita nuk do t'i njohë kryebashkiakët e dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Rinumërimi i 11 kutive të votimit për Bashkinë Lezhë tregoi se vetëm 3 vota nuk ishin lexuar drejt, por se rezultati nuk ndryshon. Për në kryetarin e KQZ-s Biba, procesi tregoi se nuk ka patur parregullsi, por drejtuesi i KQZ-s Klement Zguri nënvizoi faktin se vetëm hetimi i listës së zgjedhësve do të tregonte nëse vërtet ka patur manipulime. 0705. 4 grupe numërimi kaluan në sit votat e 11 qendrave të votimit të Bashkisë Lezhë. Procesi nisi për të vërtetuar dyshimet e kandidatit për kryebashkiak Eduard Ndocaj për parregullsi e manipulime. Rinumërimi i votave të hedhura më 30 qershor për kryebashkiakun e ardhshëm të Lezhës tregoi se rezultati nuk ndryshoi. Anomalia e vetme rezultoi në faktin se Ndocajt nuk i kishin numëruar vetëm 3 vota, fakt që nuk ndikoi në renditjen e kandidatëve për kreun e Bashkisë Lezhë. Pas një ore gjysmë procesi i rinumërimi i votash, nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba tha se u vërtetua që procesi nuk ka pasur manipulime. Me sa duket për fat keq, një pjesë e politikanëve shqiptar vazhdojnë të kenë këtë mentalitet të rëndomt në spaku, dhe me sa duket shoqëria është shumë përpara dhe e kishin donin me patjetër të shikonin një Big Brother elektoral, ja e morën, gjithçka doli korrekte në bazë të ligjit. Por për kryetarin e komisionit Klement Zguri, thembra e Akilit, elementi që mund të tregonte më qartë nëse ishin kryer ose jo manipulimin në zgjedhje, janë listat e votuesve, të cilat nuk u hapën. Ke një pretendim që gjen kanë vota më shumë nga s'ka zgjedhës realisht, po minimumi është lista e zgjedhësve, lista e votuesve. Jo vetëm këta, por edhe ankimet e mëparshme, o zot, po si nuk një njeri, një ankimues, nuk flet, nuk artikulon dot fjalën të shikohen listat e votuesve. Pretendimin e kanë se ka vota më shumë nga zgjedhës dhe listat si përmend njëri. Dhe në fakt unë kthehem shumë vite më parë, jo tek Big Brotheri, po kemi gjeni mollë ndalume. Listat e votuesve që nga mollë ndalume në këtë proces zgjedhor. Pas procesit të rinumërimit të votave, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi me 4 vota pro dhe 1 kundër rezultatin për 11 kutit, ku rezultuan se mbi 40 fletë votimi ishin të pavlefshme. Pas përfundimit të rinumërimit të votave në 11 të qendrat e votimit në Lezhë, vijnë reagimet e socialistëve dhe të demokratëve për majorancën. Procesi tregoi se alibia për parregullsi mori goditjen përfundimtare, ndërkohë që opozita e konsideroi rinumërimin si farsë të organizuar nga kryeministri Rama. Socialistët dhe demokratët lexojnë në mënyra të ndryshme rinumërimin e votave në 11 qendrat e votimit në Lezhë. Zëdhënësja e kryesisë së Partisë Socialiste Elisa Spiropali deklaroi se me procesin e rinumërimit të votave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve
U vërtetua se zgjedhjet e 30 qershorit ishin të rregullta e legjitime. Alibia e ngritur për parregullësitë e regjistruara në 30 qershor mori një goditje përfundimtare. Prova më e mirë që shkatron alibin e fundit të humsit serial Lulzim Basha është rinumrimi i 11 kutive në Lezhë. 11 kuti u rihapën për shkak të ankesave të subjekteve pjesëmarrëse në zgjedhje. Rezultatet tregojnë qartësisht se nuk ka pasur asnjë parregullsi. Por për demokratët gjithçka ndodhi paraditën e kësaj të premteje ishte një farsë dhe se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve refuzoi transparencën. Sipas farsës urdhëruar nga Edi Rama dhe të paralajmëruar nga Partia Demokratike, KQZ-ja hapi disa kuti për rinumërimin e të cilave nuk ka patur asnjëherë kontestim nga opozita. Për të fshehur këtë manipulim, KQZ refuzon të hap kutinë e materialeve zgjedhore ku gjendet lista e votuesve. Duke mos hapur kutinë e materialeve zgjedhore, Komisioni Qendror i Vjedhjeve eliminon mundësinë e vetme për të krahasuar votat e gjetura në kutitë e hapura me listën e votuesve në kutinë e materialeve zgjedhore, kuti e cila mbahet qëllimisht e mbyllur. Demokratët konsiderojnë se më 30 qershor u mbajtën zgjedhje moniste dhe nuk njohin legitimitetin e procesit zgjedhor, pasi sipas tyre me dekret e presidentit të Republikës, ajo datë u shfuqëzua ligjërisht. Ndërkohë që mazhoranca thekson se zgjedhjet u kryen brenda kuadrit kushtetues dhe se qytetarët vendosen për kryer bashkiakët e 4 viteve të ardhshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të refuzojë të vendosë në dispozicion të Partisë Demokratike listat e votuesve dhe dokumentat të zgjedhjeve të 30 qershorit. Komisioneri Bleder Skënderi tha se listat e zgjedhësve përmbajnë të dhëna sensitive për qytetarët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do t'i përgjigjet pozitivisht kërkesave të Partisë Demokratike për materialet zgjedhore të 30 qershorit. Do të theksoj faktin që shumica e kërkesave të Partisë Demokratike besoj se janë totalisht të parësyeshme për shkak se ne tashmë të gjitha rezultatet i kemi të hedhura në faqen web të komisionit. Demokratët kanë kërkuar nga institucioni përgjegjës për organizimin dhe administrimin e zgjedhjeve, kopje të printuara të listave zgjedhore për çdo qendër votimi, si dhe dokumentacionin mbi rezultatet e zgjedhjeve. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Bledi Skënderi thekson se listat e votuesve përmbajnë të dhëna të ndjeshme për qytetarët dhe publikimi i tyre cënon të drejtat e tyre. Listat nuk i bëjmë ne, i bën Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile. Unë mendoj në kundërshtrimin tim personal që këto dhëna janë të dhëna me karakter personal dhe mbrohen nga ligji për të dhënat personale. Neve nuk hapim kuti pa proces ankimor. Dhe të tilla historikisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, vetëm kur ka kërkuar prokuroria me vendim gjykate për të sekuestruar të tilla materiale, ja vënë dispozicion prokurorisë. Po thash janë të dhëna sensitive për qytetarët. Partia Demokratike do të zbuloj vullnetin e qytetarëve. Unë mendoj që është një shkelje kushtetuese që të thuash opinionit publik që Bledar Skënderi ka votuar apo nuk ka votuar. Megjithatë mësohet se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i prirur të plotësojë pjesërisht kërkesat e opozitës. Pritet që Partisë Demokratike të vijë në dispozicion materialet e kërkuara që gjenden jashtë kutive, si tabelet e rezultateve apo pamjet filmike të grupeve të numërimit. E megjithatë do duhet kohë, pasi volumi i dokumenteve është i madh. Deputeti i opozitës Lefter Maliqi bën thirrje për zgjidhjen e krizës që ka kapur vendi duke e kaluar vendin në zgjedhjet parakohshme, ndërsa ironizon parlamentin dhe nivelin ku ka përfunduar. Maliqi shpreh se shkarkimi i presidentit nga parlamenti është një farsë dhe shantazh. Komisioni timor është farsë, edhe vetë din, është një shantazh. Më mirë është Biba me këgjëzën e tij ta shkarkoj presidentin, meqense po i merr të gjitha këto dhe martesat, së fundi mund të marrin edhe vendimet e gjykatës lartë, meqense kemi as gjykatë lartë. Pra, ka ardhur momenti që klasa politike të ulet bashkë me presidentin e Republikës dhe vendin të kalojnë në zgjedhje parakohshme. Ka kapur dhe parlamentin e Shqipërisë, kapi dhe pushtetin lokal, është një turp, gjykatat që themi janë pavarur ai pam 2 vendimet e para. Ky është një turp dhe një skandal. Parlamenti është bërë qesharak, po qeshin mediat, mua po vjen zor si deputet. Ka ardhur momenti ndryshimi i sistemit, zgjedhjet parakohshme dhe populli të zgjedhin deputetin e vet. Se jemi republikë parlamentare dhe nuk kemi republikë drogaxhinjësh, trafikantësh e gjitha me radhë që kemi parë dhe deputeta arrestuar gjithë me radhë. Prandaj kjo është thirrja ime. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi u takua me përfaqësues të Komitetit Amerikan Hebraik, të cilët ndodhen për një vizitë zyrtare në Tiranë.
Gjatë këtij takimi u diskutua për çështje të sigurisë në Ballkanin Perëndimor mbi partneritetin midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë për paqe dhe stabilitet në rajon dhe më gjërë. Ruçi gjatë fjalës së tij vlerësoi se Shtetet e Bashkuara kanë luajtur rol vendimtar për kombin shqiptar në momentet më të vështira të tij. Ruçi shtoi se Shtetet e Bashkuara kanë luajtur rol kyç në pavarësinë e Kosovës. Pjesë e diskutimit ishin edhe zgjedhjet e 30 qershorit, për cilat kreu i kuvendit Ruçi u shpreh se ato u zhvilluan të qeta dhe në respekt të plotë të Kushtetutës dhe ligjit. Sipas Ruçit, kuvendi funksionon normalisht dhe ka shumicën e nevojshme për të miratuar çdo akt ligjor në mbështetje të Kushtetutës. LSI tha sot se raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë tregon ngreminën ku po ecën Shqipëria, kjo qeveri me në krye Edi Ramën. Petrit Vasili deklaroi se koncesionet kalojnë 40% të prodhimit të brendshëm bruto dhe do t'i lënë një barë të madhe borxhi shqiptarëve. Raporti po na paralajmëron dhe po të tregon qartë ngreminën ku po na ka futur kjo qeveri, por njësisht i ka vënë dhe emrin autorëve dhe shkaktarëve të kësaj ngrimine. Janë Edi Rama dhe qeveria e tyre. Gjithë kjo masë e madhe e koncesioneve shkon në mbi 40% prodhimit brendshëm bruto. Do thot 4 miliard e gjysmë euro një borxh për hiç gjë. Paratë që vjedhin këta për koncesione nuk mund të shkojnë as në arsim, as në shëndetësi. Sepse këta duhet të paguajnë 4 miliard e gjysmë koncesione, nga të cilën 90% i vjedhin vetë. Mos rreshtni së refuzuari, mos pranuari këtë qeverisje e cila po përgatit katastrofën për breza e breza të tërë në funksion të pasurimit tyre, strukjes së tyre mbas largimit nga Shqipëria diku në përparajsat fiskale ku kanë depozituar parat tashmë të njohura të tyre dhe gjithë katastrofat u mbetet në kurriz shqiptarëve, të cilët do mund të mos ngrënë kokën për 10 vjeçar të tërë. Në emisionin të pa ekspozuarit, mbrëm u fol rreth projekt ligjit të qeverisë Rama për mediat online, ose ashtu quajtur paketa anti-shpifje. Të ftuarit janë shprehur se qeveria me këtë ligj kërkon të mbyll media, të vendosë gjoba dhe të censuroj fjalën e lirë. Në emisionin të pa ekspozuarit në News24 të gazetarit Ylli Rakipi, mbrëm u diskutua projekt ligji i miratuar nga qeveria Rama për mediat online, i ashtu quajtur paketa anti-shpifje. Të ftuarit në studio janë shprehur se qeveria me këtë ligj kërkon të mbyll mediat, të vendos gjoba dhe të censuroj fjalën e lirë. Gazetari Gjergj Rebara është shprehur se ky ligj ka shkelur Kushtetutën. Përpjekja e hapur për cenzurë në shkeljet të Kushtetutës Republikës së Shqipërisë edhe të lirive themelore të njerëzit që janë të mishëruar në Kartën Europiane e Drejtave të Njerëzit. Në variantin e parë kishte një numër shkeljes që ishte disa, si thua, 5, 6 ose 7 shkelje të drejtave themelore të njerëzit, ndërsa në draftën e fundit numri i shkeljeve duket se është reduktuar në 2-3. Por gjithsesi mbeten sërish shkelje kushtetuese dhe si të tilla nuk duhet të miratohen. Ndërsa Neritan Sejamini ka theksuar se kryeministri Rama kërkon të mbyll gojën e kritikëve me këtë ligj. Ka një përpjekje të qëllimshme dhe sistematike të kryeministrit për të mbyllur disa zëra të cilët informojnë ose thonë japin informacione apo bëjnë analiza të cilat nuk i shkojnë për shtat kryeministrit. Pra ka komplet median tradicionale, ka komplet median dhe shqetësimi i tij është që dikush diku thot disa të vërteta që atij nuk i pëlqejnë. Dhe gjithë këtë tentivë është pikërisht për të mbyllur gojët. Sipas ish deputetes së Partisë Demokratike Albana Vokshi, ky ligj është produkti i ideve që ka në kokë Edi Rama. Varianti i dytë nuk është i konsultuar dhe nuk di se çfarë është rekomanduar, sepse kështu pretendohet dhe ministria pretendoi që janë marrë parasysh rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare. Drafti kur është kërkuar në Këshill të Ministrave ka qenë i papërfunduar, është quar me shpejtësi të madhe dhe kjo është edhe arsyeja që e mbajti në sirtar disa ditë derisa të rakordoheshin nenet ashtu sikurse i ka në mend Edi Rama. Gazetari Antona Bileka i është shprehur se ky ligj del në skenë sa herë Edi Rama ndihet në vështirësi dhe hall. Në çdo moment cikletshëm që po shtohen të kryeministrit, bëhet një hap para në ligjin për shpifjen. Kështu që ky ligj, kështu siç është ky projekt ligj, në një moment në momentin e parë të vështirë, që mund të vijë 12 gusht, kur kryetarët e bashkive të opozitës mos dalin nga zyrat, mund të miratohen në parlament. Ky komisioni i etikës do mbyll mediat që nuk
i që i kanë rezistuar të presioni, sepse nuk mund mbjetojnë edhe pa reklamat e ti, mund mbjetojnë edhe pa tenderat e ti, dhe nuk kanë stafet më dha që të kërkojnë shpenzimet më dha. Ky është qëllimi. Qëllimi është që të bëhet zero e gjithë rezistenca në një regjimi që po instalohet tu. Kështu që nuk është shaka kjo punë. Jo, absolutisht jo. Realitet. Jo, dhe shumë vonë. Unë mendoj që ky është një hap shumë i rëndësishëm kalimi i qeveri, se ky tregon vullnetin e kryeministrit për të shkuar nuk ka lidhje për të shkuar deri në fund. Pastaj ka instrumentat në parlament në qeveri, dhe derisa diskutojnë për tryeza dhe bëj gjoja konsultimit të AM, mund të merre edhe si shaka, po tani nuk është më shaka. Ligji për mediat online është kritikuar edhe nga OSBE-ja, e cila i bën apel qeverisë që të rishikojë me kujdes këtë projekt ligj para se ta votojë në kuvend. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka komentuar nga hani i hotit operacionin e Elbasanit ku zbulua një arsenal armësh të sofistikuara. Operacioni u publikua nga News24. Ai tha se operacionet e policisë duhet të jenë të fsheta dhe se ato që publikohen janë vetëm rezultatet. Ndërkohë që inauguroi ambientet e doganës së hanit të hotit, premtoi se koha e pritjes në doganat shqiptare do të reduktohet drejt zeros. Çdo operacion i policisë duhet të jetë i fshehtë. Ato që policia publikon janë vetëm rezultatet, jo operacionet. Kështu ka deklaruar nga hani i hotit ministri i Brendshëm Sander Leshaj, referuar operacionit të policisë, në sajtet të cilit u zbulua një arsenal armësh në një pikë shitje karburanti në Elbasan, e që dyshohet se i përkasin një grupi të fuqishëm kriminal në zonë. Operacionet e policisë si rregull duhet bën gjitha të fshehta, si rregull bën të fshehta. Rezultatet publikohen, nëse operacionet nuk publikohen. Është mjeshtri e vjetër dhe standard. Forca e ligjit është intensifikuar në gjithë Shqipërinë dhe është e konfirmuar dhe e certifikuar dhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që forca goditëse e policisë shtetit në luftën ndaj krimit është rritur në mënyrë të ndjeshme dhe kjo është konkretizuar me operacione të rëndësishme që janë zhvilluar në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar. I pyetur rreth akuzave të Partisë Demokratike për arrestimet e simpatizantëve të saj lidhur me sulmet në KZZ, ministri Leshaj tha se policia arreston qytetarë që shkelin ligjin dhe jo simpatizantë të Partisë Demokratike. Policia e shtetit nuk arreston simpatizantë partive politike. Policia e shtetit arreston qytetarë që shkelin ligjin. Nuk kam ndjeni që të jetë konsideruar të palishme arrestimet e bëra nga policia. Ndërkaq nga dogana e hanit të hotit ku inauguroi godinën e re të policisë kufitare, ministri Sander Leshaj pohoi se tashmë koha e pritjes në pikat kufitare të Shqipërisë do të shkurtohet. Duke sjellë në vëmendje shembullin me Kosovën, Leshaj tha se në Morinë është shkurtuar koha e pritjes me 50%, por po punohet që kjo kohë të jetë 0%. Shumë prej pikave tona të kufierit janë në gjendje që ka qenë ndërtuar në vitet 80, kur në këto pika kalonte pothuajse askush. Ne po punojmë edhe me palën malazeze për të arritur tek kontrollet e përbashkëta, pra të cilat do ta reduktojnë në 50% kohën e pritjes, të paktën. Të aplikojmë atë standard që ndërkohë kemi aplikuar me Kosovën dhe që po funksionon në mënyrë perfekte, ndonë se Morina është pika më e frekuentuar nga gjithë pikat tona kufitare. 22 kandidatët për në SPAK u përballën me Këshillin e Lartë të Prokurorisë përpara të cilit e dhanë provimin për aftësitë e tyre profesionale. Qeveria e prokurorëve përmbylli këtë fazë dhe javën e ardhshme pritet të bëjë pikëzimin e garuesve për prokurorinë e posaçme, por koha se kur do të ngrihet struktura kundër korrupsionit dhe krimit organizuar varet tashmë nga institucionet e vettingut që po kalojnë në sit kandidatët. Këshilli i Lartë i Prokurorisë përmbylli këtë të premte procesin e intervistimit të 22 pretendentëve për prokurorinë e posaçme, por koha e krijimit të strukturës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të varet nga shpejtësia me të cilën do të punojnë institucionet e vettingut. Kjo për sa kohë që gjysma e kandidatëve ende nuk janë nënshtruar rivlerësimit kalimtar për pasurinë, figurën morale dhe aftësitë profesionale. Pavarësisht rezultateve të vettingut, Këshilli ndërmori hapin e fundit që i ngarkon ligji, duke intervistuar prokurorët që kanë shprehur interesin për në SPAK. Të fundit që dhanë provimin përpara qeverisë së prokurorëve ishin Dini Tavani, Dritan Prenqi dhe Vladimir Mara, të njohur si prokurorët e çështjeve 339 dhe Tahiri, si dhe Maksim Sota. Prokurori i karrierës Tavani foli ndër të tjera për vizionin e tij në SPAK, çështjet e nxehta që ka hetuar ndër vite, si dhe vështirësitë që ka hasur gjatë ushtrimit të detyrës. Burimet thanë se Dritan Prenqi ka pohuar se është kërcënuar për një çështje që ka së fundmi në duar, ndërsa Vladimir Mara ka hedhur poshtë çdo akuzë për nxjerrjen e sekretit të një operacioni në Babicë të Florës, gjatë të cilit u sekuestruan 4 ton drogë.
duke deklaruar se s'ka qenë fare i pranishëm në magazinën e hashashit. I pyetur se cila do t'jetë sfida më e madhe e SPAK, Maksim Sota është përgjigjur se kjo strukturë do t'jetë e suksesshme, nëse trupa e prokurorëve do të motivohet. Gjatë seancave të intervistimit, prokurorët janë vënë përpara sfidave të ndryshme. Pyetjet kanë qenë të larmishme, si për shembull, përse mendoni se do të jeni më efektiv në SPAK se sa ishit në prokurorinë për krime të rënda? A keni ndjerë ndonjëherë presion dhe a ka ndikuar kjo në vendimarrjet tuaja? Si jeni ndjerë kur keni jetuar kolegët tuaj? Ishte një tjetër pyetje drejtuar njërit prej prokurorëve që ka hetuar njerëzit e drejtësisë për akuzat e korrupsionit. Në përfundim, Këshilli administroi video regjistrime dhe javën e ardhshme pritet të mblitet dhe të bëjë pikëzimin e kandidatëve. Ndërkohë në mesditë, Këshilli vendosi të emërojë në detyrë 6 magjistratë të rinj, të cilët i kanë përfunduar studimet në vitin 2018. Një shtetas 34 vjeçar nga Rusia i shpallur në kërkim pjesë e ISIS që prej vitit 2015 është arrestuar në Shqipëri. Në pranga ka rënë shtetasi me iniciale RM, i cili kishte mbërritur në Shqipëri si emigrant i palishëm, pasi kërkohej nga autoritetet ruse për terrorizëm. Një 34 vjeçar nga Rusia i shpallur në kërkim si pjesë e ISIS që prej vitit 2015 është arrestuar në Shqipëri. Në pranga ka rënë 34 vjeçari me inicialet RM, lindur dhe banues në Norilsk, i cili ka mbërritur në Shqipëri si emigrant i paligjshëm, që nga qershori i vitit 2013, 34 vjeçari ishte larguar nga Rusia për në Siri për t'u bashkangjitur grupimit ilegal të armatosur të ashtu quajtur Shteti Islamik, duke qenë pjesëmarrës aktiv në luftime kundër forcave qeveritare në Siri. Mbi të rëndon akuza për veprën penale pjesëmarrje në organizatë terroriste. Ai hyri në Shqipëri rreth 10 muaj më parë përmes pikës kufitare të Kakavijës, bashkë me një grup të madh azilkërkuesish dhe nuk dispononte asnjë mjet identifikimi. Për gjithë këtë periudhë ai është mbajtur izoluar në një nga qendrat e azilkërkimit në vend. Identifikimi i tij ishte i vështirë për shkak se 34 vjeçari dyshuar për terrorizëm, jo vetëm që nuk dispononte asnjë dokument, por refuzoi çdo tentativë të zyrtarëve për ta intervistuar. Dyshimet se kishin të bënin me një person të rrezikshëm lindën gjatë kontrollit mjekësor, pasi në trupin e 34 vjeçarit u konstatuan plagë të shumta, të cilat dyshohet se ishin shkaktuar nga armëzjarri dhe mjete të forta. Kjo bëri që autoritetet i drejtoheshin për ndihmë Europolit, ku dërguan shenjat e gishtrinjve të personit të dyshuar dhe ADN-ja. Identiteti i parë që u dha ishte për një person nga lindja e mesme, por paraqitja jashtme e 34 vjeçarit nuk i bindi autoritetet shqiptare, të cilët kërkuan të dhënë shtesë deri në identifikimin e tij të saktë. 34 vjeçari rus, i identifikuar tashme me inicialet të RM, pritet të ekstradohet në vendin e tij ku do të gjykohet për pjesëmarrje në organizatë terroriste. Arrestohet pas 2 vitesh në kërkim autori vrasjes Angelin Shkambit, ngjarje ndodhur në 17 dhjetor të vitit 2017 në Shkodër. 29 vjeçari Artan Koçeku u aratis nga burgu i Peqinit dhe ekzekutoi 35 vjeçarin, ndërsa dyshohet të jetë autori i një sër veprash të tjera penale. Merr fund arratja 2 vjeçare personit që theu lejen e dhënë nga burgu dhe ekzekutoi dhjetorin e vitit 2017, 35 vjeçarin Angelin Shkambi. Në prangat e operacionit të koduar Iron Hand përfundoi 29 vjeçari Artan Koçeku, i konsideruar një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore nga policia. Koçeku u arrestua nga forca e posaçme shqiponjat, teksa qarkullonte me armë zjarri. Në momentin e ndalimit, 29 vjeçari tentoi të largohet, por u neutralizua nga policia, të cilët e transportuan më pas në komisariat. Koçeku është dënuar me arrest me burg në mungesë nga gjykata e Shkodrës për vrasjen e Angelin Shkambit dhjetorin e vitit 2017. 29 vjeçari përfitoi leje shpërblimi nga burgu i Peqinit, ku vuante dënimin për veprën penale e vjedhje me armë ndodhur në vitin 2013, por nuk u paraqit në vendin e vuajtjes së dënimit në ditën e caktuar, gjatë kohës që duhet ishte në burg më 17 dhjetor të 2017-s. Koçeku ekzekutoi me armë zjarri për një borxh prej 30.000 eurosh shokun e tij, 35 vjeçarin Angelin Shkambi, po ashtu ai dyshohet se në vitin 2018 është përfshirë në një konflikt me armë, por gjatë ndjekjes nga policia braktisi mjetin në fshatin Shtoj i Ri duke u arratisur dhe mundi të arrestohej vetëm një vit më pas. Në automjet së bashku me Koçekun ishte edhe një 24 vjeçar, i cili u arrestua në flagrancë për veprën penale për krahje autorit të krimit, ndërsa policia sekuestroi një pistolet me fishek në fole dhe një krahër me fishek që i përkiste një armë tjetër zjarri.
Merr fund arratje e një personi të shpallur në kërkim pasi gjykata e krimeve të rënda në Tiranë kishte dënuar në vitin 2015 me 35 vjet burg për vepra penale. Vrasje për gjakmarrje kryer në bashkëpunim. Policia e Durrësit ka vënë pranë nga 53 vjeçarin Qendror Baku, banues në Luzë të fushkrujës. Ky shtetas në shtator të vitit 2013 vrau për qëllime gjakmarrje me armë zjarri lulëzim sherën në rrugën kombëtare Fushkruj Laç. Arrestimi sotëm i tij është shoqëruar edhe me pamjet filmike ku shtetasi Qendror Baku shfaqet i veshur vetëm me pantallona. Shkatrohet një band që importonte sasi të mëdha lëndësh narkotike nga Shqipëria në Greqi duke i depozituar në depo të mëdha që mëtej shpërndani në zona të ndryshme të kryeqytetit. Në pranga përfunduan 6 anëtarët e bandës, një grek 37 vjeç, 3 shqiptarë të moshave 28, 41 dhe 44 vjeç, si edhe 2 trafikantë të tjerë, origjina e të cilëve nuk dihet. Gjatë kontrollit, policia greke sekuestroi rreth 85 kg kanabis të papërpunuar. Plani i veprimit edhe terreni i gjerë ku zhvillonin veprimtarinë kriminale i siguronte bandës fitime mbi 180.000 euro në çdo shpërndarje. Ndërsa në një tjetër operacion në kufirin greko-shqiptar në Ikumenic u sekuestruan 102 kg marijuan. Droga u kap në një automjet që po tentonte të hynte në tokën greke. Në pranga përfunduan shoferi grek 40 vjeç dhe pasagjeri shqiptar 36 vjeç, i cili kishte hyrë ilegalisht në Greqi. Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit ka shëmbur me anë të fadromave godinën 5 kaçe përkrah stadiumit Arena Kombëtare mëngjesin e kësaj të premte. Banorët shprehen se nuk janë shpërblyer me çmimin e tregut dhe se çështja do të shkojë në gjykatë. Ndërsa punonësit e bizneseve në këtë godinë shprehen se nuk kanë mundur të marrin dokumenta të rëndësishme për biznesin e tyre. Në orët e para të mëngjesit të së premtes, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit pranë Bashkisë së Tiranës ka shembur godinën 5 katëshe në krah të stadiumit Arena Kombëtare. Shembja e ndërtesës është bërë me anë të fadromave dhe jo me shpërthim të telekomanduar. Pronarët thonë se shembja e objektit ka ndodhur herët në mëngjes dhe sipas tyre nuk i kanë lënë kohë për të çmontuar katet e tjera të objektit. Pas shembjes së objektit, ata kërkojnë dëmshpërblim në bazë të vlerës së tregut. Se punohet domethënë ajo që nuk u priste, ardhen sot mjes në orën 6:30. Policia ndërtimore bashkë me policinë tjetër kanë rrethuar vendin dhe nuk kanë pritur asnjë moment derisa të zjerrin orën ditë edhe kati 2 ditë 3 që shikon vetë është jashtë gjëra brend. Problemi është sepse dëmshpërblimi është bërë në mënyrë katastrofale, vetëm 300 euro domethënë për metër katror, ndërkohë që këtu tatohesh me 3 euro metër katror. Sipas tyre, pas gjithë kësaj prishje, fshihet kryeministri Edi Rama, i cili mëngjesin e së premtes ka zgjedhur sipas tyre të ndjeki live prishjen e objektit nga hoteli që ndodhet aty afër. Edi Rama, kryeministri, është të Sheratoni dhe shijon live domethënë direkt shemjen. E kërkuam edhe një orë shtyrjen, ata thonë jo, se e dërë kryeministri me pa live nuk është shem, se do me pa pronën e vetë përballë, si po i del. Teksa godina shembej nuk kanë munguar edhe përplasjet mes policisë dhe punonjësve të një biznesi, i cili kishte marrë me qira katin e 3 të objektit. Kjo përplasje ka ardhur për shkak se në ambientet e brendshme të godinës gjendeshin dokumente me vlerë për disa biznese, të cilët thonë se nuk i kanë lënë kohën e mjaftueshme për t'i hequr. Ç'është kjo? Ndjerje në këtë mënyrë. Ne kemi 15 vite jetë punë dokumenta atje, kemi shkresa zyrtare, kemi dokumentat origjinal, kemi kasaportat, kemi të gjitha gjërat. Gjysmë ore të bllokohet ti marrim gjëra. Pronarët e objektit 5 katësh thonë se prishjen e godinës së tyre do ta çojnë në gjykatë. Ne kemi nisur të sme, vetëm ndërmjet anës ligjore, ndërmjet gjykatës. Nëse gjykata do vi ditë që të jetë gjykata që duhet, se pretendojmë të hyjmë në Europë apo. Në këtë lloj gjykimi, në këtë formë nuk mund të hyjmë në Europë. Unë jam biznesmen. Dhe ato lekë që shpenzuar ty janë lekë të biznesit tim. Qeveria me vendim të kryeministrit Edi Rama vendosi në datën 26 qershor 2019 shpronësimin e këtij objekti me vlerë 107 milion lek,
Për këto objekt, leja e ndërtimit është dhënë në vitin 2003 nga kryeministri Edi Rama, i cili në ato kohë drejtonte Bashkinë e Tiranës. Prej 5 vitesh, pronarët e ndërtesës 5 katëshe kishin aplikuar për legalizimin e një pjese të objektit dhe vetëm në muajin prill të 2019 kanë marrë legalizimin e plot. Pas monitorimit të kryer në të gjithë vijën bregdetare, zyra për mbrojtjen e konsumatorit vlerëson si të pasigurta 13 mini plazhe në veri dhe në jug të vendit ku mungojnë totalisht sikullat e rojës dhe rojtarët. Ndërkohë që nga muaji qershor e deri më tani numërohen 11 viktima nga deti, shifër kjo e dalë nga rastet e publikuara në media. Që nga nisja e sezonit veror 2019, deti ka marrë jetën 11 pushuesve vendas dhe të huaj, shifër e dalë nga rastet e publikuara në media, që datojnë nga muaji qershor e deri më tani. Viktimat kanë qenë kryesisht mbi moshën 60 vjeç, por ka patur raste edhe më fatkeqe, ku deti nuk ka kursyer as moshat e reja, siç ishte rasti i 18 vjeçarit të mbytur në një nga plazhet e Lezhës, apo 31 vjeçarit nga Skarpari, trupi i të cilit u gjeti pa jetë në zonën e Currilave. Sipas policisë, në shumicën e rasteve vdekja dyshohet të kenë ardhur nga komplikacione shëndetësore akute, por deri më tani nuk ka një raport të detajuar si nga Policia e Shtetit dhe as nga Ministria e Shëndetësisë për të sqaruar plotësisht shkaqet. Nga ana e saj, zyra për mbrojtjen e konsumatorit bën përgjegjës institucionet qendrore dhe ato lokale për mungesën e rojeve bregdetare, një problem i trashëguar ndër vite. Duket virojës të paktën çdo 500 metrë, është edhe me kot, është edhe me sistem, është edhe në standard, që çdo 500 metrë në vijë rojë plan, duhet të ketë një virojës, duhet të ketë një kabinë edhe disa virojës, disa persona të trajnuar, të specializuar, të cilët duhet të monitorojnë, duhet të kenë në kontroll të gjithë dijen ajrore në gjithë territorin bregdetar. Pas vlerësimit të situatës në terren, zyra për mbrojtjen e konsumatorit të rendit si më të sigurta plazhet e Kavajës, si dhe pjesërisht plazhin e Shëngjinit dhe Sarandës, në një kohë që në 13 plazhe të tjera nuk ka konstatuar as ku lavrojtimi dhe as jetë shpëtues. Një pjesë e subjekteve kanë bashkëpunim me Agjencinë e Turizmit i kanë ngritur të sigura, kanë zgjerrur virojtës, kemi konstatuar pra që në zonat caktuara, përfshirë në zonën e Kavajës, në bregdetin e Kavajës, në bregdetin e Shëngjinit, pjesërisht kemi gjetur në pjesërisht në Sanat, por pjesa tjetër e territorit është e pabuluar, Velipoja nuk ka, Shëngjini gjysmë e plazhit nuk ka, Talja nuk ka, Gjili Agzit nuk ka, pjesa e Çurileve nuk ka, 13 tjerë mini plazhe, tashuri mini plazhe që nuk kanë vetëm nuk kanë mbi bregdetarë mbi virojtës, por nuk kanë edhe kabinë, nuk ka edhe një kujdestar, pavarësisht të jetë i patrajnuar, për të paktën të tregoj se deri këtu është kërcësi, deri këtu duhet shkuar, kjo është pjesë që deri në kanalet e zeza, kjo është pjesë që pas e kaloni se mund të merrni infeksione, asnjë lloj informacioni. Nisur nga gjetjet e bëra prezent me të drejtë shtrohet pyetja, sepse nuk ka nisur punën në rojet bregdetare, të cilët u trajnuan në nisje të sezonit. Prej më shumë se 15 vitesh lumi Osum në Berat vjen të jetë ndotur, kjo për shkak të derdhjes së mbetjeve të fabrikave të lëkurave që ushtrojnë aktivitetin e tyre në Uznov dhe në Vodici dhe shkarkimit të ujrave të zeza në lum. Rënja e prurjeve e gjatësinës së verës ka nxjerrë në paj dhe më tepër ndotjen e lumit Osum, i cili përshkon mes qytetin e Beratit. Pa pastërtia dhe era e keqe që ndihet kudo e ka shndërruar Osumin në një vend grumbullim mbeturinash. Lumi Osum prej më shumë se 15 vjetësh vijon të jetë i ndotur. Kjo për shkak të derdhjes në të pesticideve të 2 fabrikave të lëkurëve që veprojnë në Uznov dhe në Vodic, ndërkohë në këtë lum hidhen dhe mbetjet spitalore dhe ujrat e zeza të gjitha kanaleve nëntoksore të qytetit. Sipas banorëve, gjendja në të cilën ndodhet aktualisht lumi Osum është ndërruar në një rrezik për shëndetin e tyre. Ata shprehen se u bë vite që gjendja vazhdon të jetë e njëjtë dhe se institucionet nuk reagojnë ndaj këtij problemi. Është një fabrikë e lëkurës andej, ato pesticidet, mbeturina gjëra, kështu që edhe njerëzit kanë frikë nga infeksione të gjëra. Shmundi, kancere gjithë. Burimi infeksione për gjithë, për të ndëjmë për të vegjël, nuk ja afrohesh dot po them. Mjafton të kalosh në rrugë dhe merr vesh, jo të hysh në lum. I paguajmë të gjitha detyrimet që na takojnë. Për të marrë nuk marrim asnjë gjë në këmbim. Ne marrim perat, qeshkat, mbeturinat. Dikur beratasit bënin plazh në bregun e lumit për shkak të cilësisë së ujit dhe rërës. Kampet e fëmijëve dhe punëtorëve dikur ishin të vendosura në breg të lumit Osum dhe kush nuk kishte mundësi që të pushonte në bregdet, mund të shfrytëzonte lumin.
Krimi i Komitetit të Zejtarëve për zonat kyçe turistike në Shqipëri dhe promovimi i produkteve dhe prodhimeve Made in Albania ishin pikat kryesore të diskutimit në mbledhjen e Task Force-së së turizmit të zhvilluar në Krujë. Nxitja e prodhimit vendas si vlerë e shtuar në paketën turistike shqiptare, orientimi i të rinjve për të ndjekur shkollat profesionale me qëllim ruajtjen dhe zhvillimin e artizanatit, ishin disa nga pikat e diskutimit në mbledhjen e Task Force-së së turizmit, këtë të premte në Krujë. Sipas ministrit Klosi, për të mbrojtur komunitetin e zejtarëve në vendin ton, është krijuar dhe funksionon dhoma kombëtare e zejeve, që kërkojnë që të gjitha zonat turistike të krijojnë komitetin e zejtarëve. Ligji i zejeve, i miratuar në vitin 2016, është një ligj i cili hapkazi mbron rikthimin e zanatit në realitetin shqiptar. Hapkazi kërkon në ngritjen e strukturave, të cilat do duhet të mbrojnë gjithë komunitetin e zejtarëve në vendin tonë, dhe për këtë është krijuar tashmë dhe funksionon dhoma kombëtare e zejeve, që drejtohet nga zoti Luan Bregasi, që është këtu i pranishëm edhe në takim, por që kërkon që gjithë zonat turistike të krijojnë komunitete zejtare. Ministri Klosi u shpreh se ligji i zejeve kërkon që në të gjitha zonat që janë të përcaktuara si zona me zhvillim të plot turistik, që janë të frekuentuara nga turistë të huaj, prodhimet të jenë Made in Albania. Të gjithë prodhimet duhet jenë prodhime Made in Albania. Dhe ne këtë duam të bëjmë. Pra edhe Task Force e ngritur sot në Krujë kërkojnë që në zonat turistike, në zonat tona ku ka prezencë të rritur të turizme, dhe duhet të tregtojmë prodhime vendas për të rritur në mënyrë të ndjeshme biznesin e këtij komuniteti, për të krijuar atyre mundësinë që jo vetëm të punësojnë familjarët, por të krijojnë një gjenerat tjetër të zejtarëve që po zhduket në vendin tonë. Të rinjtë e projektit Smile Albania do të jenë ata të cilët do të udhëzojnë dhe drejtojnë turistët se ku mund të gjejnë prodhimet apo punishtet 100% Made in Albania. Një tjetër kënd lojrash për fëmijët është ndërtuar në Tiranë, në zonën pranë bllokut të ambasadave. Kryebashkiaku Erion Velia i përoroi këndin e ri dhe siguroi se në këtë rast Tiranës do t'i shtohen edhe 50 kënde të reja. Pas rehabilitimit të bllokut të banimit, komuniteti pranë zonës së ambasadave ka edhe një kënd të ri lojrash, të cilin Bashkia e Tiranës e ndërtoi pas një kërkese të hershme të fëmijëve. Kryebashkiaku Erion Velia i përoroi këndin e ri në njësi numër 7, një hapësirë që plotëson nevojat e të gjithë grupmoshave të komunitetit, me module e lojra për fëmijë e hapësira çlodhëse për të rriturit. Jam shumë i lumtur sot që kemi krijuar një hapësirë fantastike pas urbanizimit të gjithë zonës, është mbas bllokut të ambasadave, ku zona u rehabilitua që vjet, kishim një kërkesë nga fëmijët që siç ka ambiente për të rriturit, ketë ambiente edhe për fëmijët. Edhe jam i lumtur që kemi këndin e 50 lodrave. Jemi 2 kënde në fakt duke njësinë 7. Velia i siguroi se edhe në mandatin e dytë një nga prioritetet do të jetë ndërtimi i këndeve të reja. Brenda 4 viteve të ardhshme, Tiranës do të shtohen edhe 50 të tjerë. Mbaj mend që kur filluam këtë punë para 4 vitesh, kontrasti midis rrugës së ambasadave edhe këtij vendi ishte Shqipëria viteve 90. Pra, jashtë shtetit ishte rruga Andej, kurse Kandahari dhe gjithë çudirat e Shqipërisë tranzicionit ishin mbas murit të ambasadave. Dhe fakti që sot kemi një sipërfaqe publike të rehabilituar, fakti që pas urbanizimit zonës kanë ardhur dhe këndet e lodrave, na frymëzon shumë që në mandatin tjetër të bëjmë dhe 50 kënde të tjera. Velia i kërkoi prej banorëve të bllokut të pallateve që të mirëmbajnë investimet e kryera duke krijuar mundësi për të vijuar me investime të tjera. Miq, kolegë dhe dashamirës i dhanë në lamtumirën e fundit aktorës së mirënjohur Valentina Caci, e cila u shua në moshën 83 vjeçare. Omazhet u mbajtën në hollin e teatrit Andon Zako Çajupi në qytetin e Korçës. Bashkëpunëtor të një jete, miq, kolegë dhe dashamirës, përcollën mes lotëve aktoren e mirënjohur Valentina Caci, e cila u shua në moshën 83 vjeçare. Ku kemi kohë të rinë më të keqen, po? E di si shpuna ti, Olga, më dërgoja vaja të them se i vide turp të ta thoshte vete. Turp nga unë? Shajde. Marton qupën gjitha ti, Olga.
Dhe I ka shkrepur që t'i bëj një palperde nga dora jote. Për kontributin që dha në skenën korçare dhe jo vetëm, me një karrierë të gjatë artistike, e cila I dha titullin artiste e merituar, në hollin e teatrit Andon Zako Çajupi u mbajtën homazhe, ku aktore si mirënjohur ju dha lamtumira e fundit. Po japim lamtumirën e fundit një aktore të mrekullueshme të teatrit të Korçës, por edhe një qytetare të denjë të Korçës. Ka qenë një grua e rrallë në kuptimin e miqësisë, të humorit të saj, të optimizmit me të cilin na frymëzonte në punët tona. Aktore si Valentina Caci dhe plejade aktoreve të tjera femra sidomos I kanë dhënë jo vetëm teatrit të Korçës një emër, por krejt qytetit të Korçës një dritë të madhe emancipimi. Me rolet dhe personazhet e spikatur, luajtur me talent dhe mjeshtri të rrallë në teatr dhe kinema, Valentina Caci fitoi simpatinë dhe u duar trokit nga shumë breza, duke lënë pas një trashëgimi të vyer. Valka është një nga ato që ka vënë gur në krimin e teatrit profesionist. Me të vërtet është humbje për skenën korçare, sepse është një nga të fundit që kishte mbetur. Rolet e saj nuk do të harrohen. Një aktore me vlera të spikatura që dinte të interpretonte në mënyrë të thjeshtë, në mënyrë konkrete. Aktoria e mirënjohur Valentina Caci interpretoi shumë role, ndër të cilat nuk do të harrohen ato në filmat Zonja nga qyteti, Vëllezër dhe shok, Kur qel dashuria apo Me hapin e shokëve. E ka për me njerë sa shkeli ka bajo. Përshkrimi I diktatorit Enver Hoxha par nga sytë e mjekut të tij personal është libri më I ri që vjen për lexuesin shqiptar, I titulluar Bloku, mjeku Yusuf Kalo, përshkruan pa makjazh dhe zbukurime të vërtetën që ka jetuar brenda ngrehinës që udhëhoqi shqiptarët dhe vetë diktatorin. Mjeku personal I diktatorit Enver Hoxha, Yusuf Kalo, sjell një rrëfim të rrallë të jetës së bllokut dhe portretizimin e udhëheqësit të shqiptarëve, duke treguar jetën brenda rrëfimit dhe personazhet që shënuan jetën e shqiptarëve për mbi 40 vjet. I titulluar Bloku, mjeku Yusuf Kalo sjell për lexuesin anët e panjohura të diktatorit me një humanizëm të pashoq, duke shpjeguar atë që ka ndodhur pas subjektivizëm. Intelektualët që lexuan dorëshkrimin paraprakisht vlerësuan me mjaft pozitivitet autenticitetin e ngjarjeve të kohës, të sjella nga profesori I njohur. Libri përveç se është një rrëfim, është gjithashtu edhe një meditim I vërtet I mbështetur në shumë episode të historisë botërore dhe shquhet për një kulturë të gjerë poliedrike, cilët rrallë gjen në botimet së natyre. I drejtohet lexuesit të ri I cili kërkon që të gjej aty anatominë e trurit të diktaturës e bllokut, që profesori analizon në një intësi klinike të paparë ndonjëherë në memoaristikën tonë, pra është një libër I rrallë, sikurse I drejtohet gjithë brezave shqiptarëve që duan të zbulojnë mekanizmin si funksiononte diktatura. Ky libër ka një unicitet I cili nuk mund të ndodhë për herë të dytë. Nuk mund të ndodhë për herë të dytë sepse shumë pak njerëz ose koha ka kaluar aq shumë kanë ende fatin të jenë mes nesh si mjeku personal I diktatorit. Shumë pak njerëz kanë vizionin e gjerë intelektual të profesorit Yusuf Kalos, por në gjithas shumë pak njerëz kanë humanizmin dhe pozitivitetin e profesor Yusufit. Ky libër është një hap përpara I literaturës tonë shqiptare në drejtim të njohjes dhe një sukses I padiskutueshëm I autorit. Vetë mjeku Yusuf Kalo siguron lexuesin se ky libër ka si qëllim zbardhjen e errësirës që mbizotronte ngrehinën që udhëhoqi shqiptarët, duke portretizuar personazhet pa mbledh dhe inat, por ashtu siç e ka parë në të vërtetë. Kalo shpreson se ky libër do të shërbejë brezit të ri, por edhe paqes sociale të sotme që Shqipëria ka aq shumë nevojë. Besoj që ky libër t'i vlejë më shumë brezit të ri, atij të sosëm dhe të nesërme që ata të njohin të shkuarën tonë të çuditshme, pa mask, pa makjazhe, të pa lyer me ngjyra të kuqe, blu apo të zezë, siç pata rastin të shija nga afër unë, herë me abi, herë I zgënjur për 3 dekada me radhë. Në atmosferën tonë shoqërore të ngarkuar me militantizëm politik dhe partijak, me përplasje inaçore dhe mbledh të dyanshëm, shpresoj që ky libër t'i ndihmojë mirëkuptimit dhe paqes sociale, për të cilët ka më shumë se kushdo nevojë fëmijët dhe të rinjtë tanë. Pas kësaj, le t'u lëmë atyre në dorë të bëjnë ashtu si ata do ta quajnë më mirë, së pari për veten e tyre dhe pastaj për vendin. Në ceremoni morën pjesë ish kryeministri Berisha, intelektual, publicist dhe gazetar, të cilët vlerësuan këtë risi në tregun e botimeve shqiptare. Ndoqët lajmet në News 24.
Zhvillimet tjera gjeni pasuruar në balkanweb.com, klikoni aty për të shfletuar gazetën shqiptare, mund të dëgjoni radion shqiptare në 103.3 në internet, në YouTube dhe në Facebook. Bashkë natë në mirë. Natë në mirë.